Pas kësaj këngë të mrekullueshme, jemi kthyer në studio këtë herë për të shkuar në linjë të drejtë për drejt me Jorgo Pullën për të parë se çka thon yjet për 12 shenjat zodiakale. Jorgo, mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje Antela. Përshëndetje. Do flasim për këtë ditë së sotme, data 7 dhjetor të 2022. Një ditë shumë e rëndësishme për veçanërinë së dashit në fushën e karrierës. Dhe një takim që do bëhet në ora 16, po garantoj me 1 milion për qinjorgo, kjo është për po dhe mundësi të më dha në vazhdimësi të punës tuaj, sepse ekonomia do filloj të ndryshoj tani e tutje. Në çështjet shpirtërore, duket se lidhjet me ujor dhe vigjerësh duken të mbara. Vëmendje kërkohet me shigjetar. Të shenjës së demit konkurrojnë për më të mirën dhe e fitojnë një punë, një zanat, një dashuri e munguar, shumë të duruar dhe arrin në finish. Është momenti pikërisht dita e sotme. Jo me pa qëllim se dita e sotme gjithmonë ditë të tilla japin mundësi. Sepse Merkuri në një kënd vështrim tjetër, në kënd perfekt, ju jep mundësinë, stabilizon ekonominë dhe gjërat të tjera që tani e tutje është momenti juaj dhe koha juaj më e mirë e mundshme. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhet me virgjëresh dhe me ujor duken të mbara. Kujdesi që duhet të bëni, ka të bëjnë me shigjetar. Mos u nxitoni në marrë vendime të rëndësishme sepse nëse nxitoni nuk do keni nuk pritjet që ju e prisni, por ka diçka tjetër që mund të realizohet. Të shenjës së binjakëve, duket se binjakët janë shumë në ndikim pune, duhet të zgjidhni disa problemet vogla, të dy problemet që janë tani në këtë periudhë, janë probleme që mund keni hasur në punën tuaj, në rolin drejtuese, në çështjet e reja, ndryshime, por këto 2-3 ditë janë pak të vështira sepse nesër nga data 8 për shembull ka të bëjnë me ndikimin e hënës dhe kjo juve ju bën disi të mendoheni para se të veproni, pra ne bëni kujdes, mos mund zitoni në lidhje me ndryshime që mund keni, sepse duke pasur parasysh edhe koha është me juve, me gjithse hane pro gjithmonë jepi mundësi plus në këtë aspekt, po gjithsesi, kujdesi duhet në anën ekonomike. Në çështje shpirtërore, kujdes me akrep, kurse ujor dash është idealja. Gaforet duket se tani janë në kërkim të diçka të re, diçka e të re e kanë dhe mundësinë, sepse mund t'i arrisin qëllimin e tyre, është një mundësi shumë e mirë tani në marrë vendime të rëndësishme në kohën e duhur. Një moment ideal në fushën e karrierës. Nuk diskutohet se karriera është ajo që ju bën të ndjeheni mirë dhe një mundësi e re në fushën ekonomike, sepse do përfitoni diçka të madhe. Në çështjet shpirtërore, lidhjet me peshk dhe me akrep duken të mbara. Vëmendje me peshore. Luanët do fokusohen tek lidhjet shpirtërore, tek ndarjet që keni pasur, por tani është një moment që sido që të vinë gjëra, nga do që të kthehet, është një mundësi shumë e mirë tani sepse çdo gjë shkon mbar, çdo gjë është nën kontroll. Nuk duket se keni një problem për të shqetësuar, por ka të bëjnë me disa takime, me disa vendime që mund të merrni tani e tutje dhe pse jo, mund të keni ndryshime ose marrë vendime të rëndësishme në kohën e duhur, në momentin e duhur. Dhe çdo gjë duket se shkon vaj. Çdo gjë është në dorën tuaj, është në momentin e duhur, në kohën e duhur. Dhe gjithçka mund të jetë në anën tuaj më të mirë mundshme, lidhje me ndryshime, lidhje me vendime, lidhje me mundësira të reja që keni dhe pse jo, një periudhë që është tani duket se do t'ju japi mundësinë për çdo gjë që juve kërkoni në fushën e punës. Ana shpirtërore, vëmendje me ujor. Kurse me akrep, binjak është idealja, kurse me dem dhe me shigjetar kërkohet vëmendje. Virgjëresha duket se ditën e sotme ka një ndikim shumë të mirë, nuk mund të themi ka diçka problematike ose diçka që nuk shkon ose diçka që mund të themi që pa arrihet në finishin tuaj atë që kërkoni, por gjithsesi pak lodhje, por do t'ja dilni me sukses që dëshironi juve sepse është një moment shumë i mirë në ndryshime, në takime që mund të keni pasur sepse kjo është momenti është koha më e mirë e mundshme dhe mund të zgjidhni disa probleme të pazgjedhura më parë. Gjithsesi, koha ka provuar se dini çfarë doni të bëni dhe mundësit janë tani.
lidhjet në anën shpirtërore me shigjetar dhe dem është idealja, kujdesi me ujor dhe binjak. Peshoret është shumë e rëndësishme për veshjet e peshores në fushën ekonomike. Keni harxhuar boll, keni harxhuar mjaft. Kërkohet tani pa kujdes. Vëmendje në atë çka do të bëni, vëmendje në atë çka nisni, sepse është një periudhë tani mjaft e mirë, një periudhë ku nuk i lihet rastësisë, po i lihet takimit punës, lihet vendimeve, lihet mundësive që juve keni dhe këto mundësi shfrytëzoni në maksimum. Mos lini asnjë orë, asnjë minutë pa e shfrytëzuar ditën e sotme, se është një ditë që mund të keni takime pune, mund të keni takime të rëndësishme që mund të bëni me anën e punës dhe karrierës, por në anën shpirtërore, në orën 18 deri në orën 20, është një periudhë që dielli në katër këndësh, në tre këndësh që ndihmon në fushën e dashurisë, sidomos lidhjet me binjak dhe ujor janë ideale, kurse me dash dhe me luan kërkohet vëmendje. A krepët duket se për ditën e sotme fokusin më të madh do ta kenë tek blerjet. Nëse keni për bërë një blerje, qoftë makinë, qoftë send, qoftë objekt, pasuri, domethënë. Qoftë diçka të rëndësishme. Mendojeni 3 herë të vendosni një herë. Jo se është ditë e keqe. Nuk ka të bëjnë me ditën e keqe, ditën e mirë. Po ka të bëjnë koha, momenti që juve e keni bërë këtë zgjedhje. A është zgjedhje e mirë? A mos vallë duhet ta shtyni pak për më tutje? Sepse diçka tjetër keni ndërmend të realizoni dhe diçka tjetër do realizoni. Ktu është çështja, keni kujdes, vini re kësaj që po them. Gjithsesi, juve të shënjë sa krepit, i keni mundësi, nuk është puna se mund nuk e blet sot, po të bleni mirë 2-3 ditë më vonë, nuk erdhi fundi botës se bleni atëherë. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bërë me peshk dhe luan janë ideale, vëmendje me binjak. Shigjetarët duket se tani kanë mundësinë dhe kohën e duhur për sa përket zgjidhjeve të tyre dhe mundësive në çështjet ekonomike financiare. Është një mundësi shumë e mirë tani për të për stabilizuar ekonominë. Asnjëra juve aq prishni, aq merrni me lekë gjep jeni. Kështu që pse mërziteni? E keni mundësinë dhe për më tepër, që nuk diskutohet, por gradualisht gjërat do vinë atje ku duhet. Një çështje shpirtërore bëni pa kujdes me virgjëresh dhe me shigjetar, kurse idealja është me peshk. Brisa po duket se ka nisur një rrugtim të ri në fushën e tyre të dashurisë, sidomos me peshore dhe me dem. Por kanë ngjecur diku. Një person i tretë disa fjalë që kanë në vesh juve që është Bricapit. Dhe jeni e bluni në mendje dhe jeni gati ose të bisedoni me partnerin apo partnerin tuaj. Për i çështje që nuk ekziston. Po. Sa ai një lajm që është marrë që dikush e ka shpikur dhe juve mos e vini veshin. Mos prishni lidhjen që e keni me mund, e keni me dashurit madhe, për i ardhme. Gjdo gjë, flasim për të shkuarën. Nuk duhet flasim për të shkuarën. Shkuarën mund të kuptojmë gabim që është bërë dikur, por nuk është fajtor as i, as e, për sot që juve, sot për sot. Dhe nuk mund të kërkohet logari për par vjetë. Par në kiri kujdes, se fjalë në ajer, dhe mos e prishni familjen tuaj i bërcap të dashur. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, stabilizimi është ai që ju bën të ndiheni mirë dhe ekonomia duket se ecën mbar. Ujore duket se tani ka një mundësi për një punë të dytë. Nëse do thoni ta marrë mos ta marrë që çka me të, sepse kohën e ka, mundësitë u jepen dhe është koha pikërisht tani. Dhe kjo mundësi ju bën të ndiheni superior në fushën ekonomike financiare dhe në marrë vendime të rëndësishme. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me binjak dhe me dem, kërkohet vëmendje. Idealja është me gaforre dhe me shigjetar. Të shënjës së peshqve, stabilizimi është baza për juve. Unë do thoshë që keni stabilizuar anën ekonomike financiare, nuk është pse nuk është stabilizuar, se keni problem ose keni diçka që nuk shkon. Mos shkon që shkeme të gjithçka është në dorën tuaj. Mundësit janë të mëdha, në përfitime të mëdha. Dhe kjo do shikoni gjatë rrugës, sepse do të keni ndryshime shumë të një pasnjëshme, në qështjet ekonomike, në qështjet marrë vendime të rëndësishme, për punën, për karjerën, për gjëra që do të ndikojnë, do t'ju diktojnë disa gjëra.
Por me gjithatë, gjithdo moment ka gjernat e veta dhe mundësit e veta. Është mundësi shumë e mirë tani që mund t'i zgjidhni në fushën ekonomike financiare. Çështja shpirtërore, vëmendje do të bëni me gafore dhe me peshore. Ishin këto dy më shenjat për sa përket datës 7 dhjetor të 2022-shit. Entela. Po, Jorgo, të falenderoj për parashikimin e yjeve për ditën e sotme, sikurse çdo ditë nga hëna në tente nëpërmjet stelidhjeve të drejtë për drejtë.